Politik, për qëllim politik ka ndrun metod, por jo në qëllim. Kjo dallim i madh. Sepse nëse e krahasojmë me LDK-n, LDK-ja gjithmonë ka pas qëllim për këtë republik, edhe metodat që ne jemi detyruar më i përdor, për me kalu të qëllimi kemi pagu shumë shtrejt. Por zoti Kurti nuk i pagun shtrejt, i ndron metodat, po asnjëherë nuk pagun kosto për qëllimin e tij politik. Këtu e kemi. Tani unë edhe me të besoj, nëse arrijet 4-5 deputet, me u bind, ose një parti politike, qofta ja. Se këtu ka dhe diçka që s'po shfrytëzohet. Jo mu bart, s'po du me përdor terma të ronë, sepse deputeti i zgjedhën pavarësisht kush është, ka morë për një mandat, është atë jo përfaqësues. Jo mu bart, këtu në kam për një qëllim, për një përdorim është ai, për një vot. Por mu bind, nesër zgjedhet edhe kryetarja, edhe kryesia, edhe qeveria. S'ka argument edhe s'ka mundësi me humbë. Unë mendoj që më shumë është ende nuk është mri numri që bind kryetarin e partisë parë, zotin Kurti në këtë rast, që do të me hyjë në proces për mbylljes edhe me numra, me mbështetje, sepse na jena në politik edhe ulesh me ndonë, edhe për mrini 61 sot, po ai që është numër 61, a do tjetë konform agendës legislative që do të përcillet çdo seancë për kvorum, për votim. Sepse jeta parlamentare ka më vështërsu me një qeverisje e cila merr legitimitet tillë, po që duhet mandej shumë me punu, dhe është kandidati e propozuar ajo që mund me punu me gjitha partitë politike, me rujt kvorum edhe me rujt votim. Kë a u menu, sa kanë mendu, kjo që është këtë tjetër. Po unë mendoj që kandidati e propozuar nga përgjegjja këtu që e dëgjuam, zoti Kurti, nuk tha që nuk e pranon fatmillimin. Tha na kemi propozim. Dhe ai që e njeh qëndrimin politik zotit Kurti edhe mënyra se si e menaxhon procesin e tij, kjo nuk është i kundërshti ndaj zotit Limaj. Mirë, po është qëndrim procedurë. Nuk u pët. Apo e leni të hapur që Limaj ta vendosi Joker? Momentin që kalon te marrëveshja është fati i njëjtë i Glauku Njuftës. Ju din nga Glauku Njuftës është zgjedhur kryetari i kuvendit, është ndruar që ministri i jashtëm. Kur i kena përfunduar ne negociatat me zotin Kurti, zonja Vjosa Osmani është kryetari i kuvendit. Ai ka qenë çështje javësh. Sepse këtë rast zoti Kurti është përgjigj sot për procedurë. Përgjigjja e tij mund të quhet korrekte, sepse ai ka thonë ne kemi propozim, sepse është në pozicionin e procedurës. Momentin që vjen marrëveshja, thotë nuk ka marrëveshje tash, ka rregulla të reja. Dhe ju dini këtë rast prapë partia e parë propozon emrin e kandidatit që duhet me qenë i zgjedhur. A ka bo bluff me letra, unë jem kanë i bindun edhe për konfirmoj këtu për herë parë publikisht, letra e parë e zotit Kurti, drejtori LDK-s ka pas qëllim që me ndërtu koalicion me LDK-n. Ka pasur e pari? Letra e parë ka qenë e dërgume me ndërtu partneritet. Nuk ka qenë matje e ndjenjave. Gjë që Halili e ka parë më ndryshe. Halili e ka parë, e quajti bluff. E ka quajtur nga fillimi tentativ. Për përdorim politik, a tho kështu, letër që ka është bo bluff për përdorim politik. Edhe të une, edhe të na, ka pos fillimisht debat, të mrenshëm, diskutim mrenshëm, cila është. Une, thashë, une e kumë lezu, por LDK-ja nuk është morë shumë me natyren e letrës, as me qëllimin e letrës, po është morë me qëndrimin e saj politik. A na ndronë qëndrimin politik, rezultati zgjedhor që e kemi dhe letra e zotit